Šengen Agimes Šiptare Tavdimulės e interpretarono cantatori Ibrahim Tukici. Dëshirat e babait ton, e prindërve ton, po veçanërisht e babait, ishte që ne fëmijët e tyre të jemi gjithmonë bashkë. Edhe mos kemi konflikte me njëri tjetrin, të ndajmë gjanat më të mira të tjetrës dhe kjo është një nga detyrat që ato na kanë vënë edhe që ne çdo ditë më tepër realizojmë me vllajën dhe me motrën, me vllajën pak më shumë sepse kemi të njëjtin zanat, na lidh puna, po edhe me motrën dhe me fëmijët tonë, do ne mundohemi që këtë energji pozitive të prindërve tonë ta trashëgojmë ne edhe t'ja lejmë dhe fëmijëve tonë. Mirëmbrëma, mirë se erdhët në këtë mbrëmje muzikore, titulluar Dhurat për ditëlindjen, kushtuar tenorit, artistit të popullit Ibrahim Tukici, në 85 vjetorin e lindjes. Ideja për t'ja festuar babait ditëlindjen me një koncert erdhi nga mota e on Lilka, mjeke në New York, por ideja po bëhet realitet sonte pas një pune të gjatë të Davidit që i ka kompozuar të gjitha veprat enkas për këtë koncert e që luan për herë të parë.
22 tetori këtë viti ka qenë një ditë speciale për familjen tuaj, por edhe për të gjithë ata që e kanë njohur, kanë bashkëpunuar, kanë dëgjuar, vazhdojnë të dëgjojnë zërin e mrekullueshëm të këngëtarit Ibrahim Tukiqi. Dhe pikërisht do doja ta filloja edhe bashkëbisedimin me tre fëmijët e Ibrahim Tukiqit, në mënyrë që ta sjellim ashtu siç ka mbetur në kujtesën tonë pikërisht ky këngëtar, ky njeri, ky baba. Unë mendoj që një artist i vërtet nuk ka vdekje, ai ka vetëm një datë lindje dhe ne si fëmijët e tij menduam që t'ia festojmë 85 vjetorin e lindjes. Pra ishte një koncert kompleks, mund të them, i cili me të vërtet solli në kujtesën e ardhshëve shqiptar, babain, por edhe ne të dy, të cilët vazhdojmë në rrugën e babait dhe mendojmë që ta çojmë atë çka ka babai, ta çojmë më përpara. Një gest dashurie për babain, por unë do thoja një gest dashurie edhe për publikun, sepse ta rikthesh në kohë dhe ta bësh prezent atë që ka kontribuar për kulturën shqiptare, them që është dhuratë për publikun. Ideja ka qenë e Lelës. Do doja të dija që nisur nga pikërisht nga ky moment, se si vjen babai yt në kujtesën tënde dhe çfarë të lill specialisht në mënyrë speciale me të. Kur mendoj për babën, kujtoj se ai ishte një njeri optimist. Ishte njëri shumë i dashur me njerëzit, e donte shumë profesionin e vetë, edhe ishte shumë i disiplinum, do me thamë dhe këte e kërkonte edhe nga ne. Moment pashlyshëm është një moment kur Genci vllai vogël mbaroi konservatorin për piano, dhe ishte shumë i gëzueshëm që ne të tre u morëm shkollë të lartë, dhe më thamu, tha, unë jam prini më i lumtur në botë, sepse ju të treve tha ju kam vu gjerdanin e artë. Edhe kjo është një moment i pashlyshëm, do të që më banë të kujtoj shumë shpesh babajnë tonë. Që ishte jo vetëm një artist, por bashkë me mamën tim ishin print që ishin shumë të dedikuar edhe për të artë me tonë, dhe për këte i falenderoj shumë. Përpiqemi që të tre nga ju të sjellin çfarë lidh veçanërisht me figurën e babait, por duke e parë kuptohet tani në distancë kohore me syrin e të rriturit. Unë kam pas fatin që me babën tim kam qenë koleg, qysh në moshën 4 vjeçare, sepse atë kohë Akademia e Muzikës sot ishte opera e vjetër dhe aty veheshin të gjithë to operat italiane dhe për Madame Butterfly-në kërkoj një djalë i vogël, Pinkerton i vogël, dhe për fatin tim babai ishte Pinkerton i madh. Pra ne bashkë kemi luajtur qysh unë moshën 4 vjeçar dhe babai duke qenë 30 vjet më i madh se unë 34 vjeç, kemi bërë një punë bashkë, pra unë kam qenë fëmija i vogël. Dhe kam shumë kujtime pra nga kjo opera me babain, më kujtohet zani i tij kur hyte Butterfly, aty në finale shumë spinto, shumë i fuqishëm. Po më kujtojnë gjithashtu edhe sopranot me të cilat unë i kisha mama aty në opera, si që ishte artiste e madhe Giuseppina Costuri, apo Nina Mula, apo Jorgia Velo, nuk më kujtojnë gjitha, por ma i mend publikun që qante nga Shërehi, unë i vogël 4 vjeç me anë regjistru këto kujtime shumë thellë në memorien time. Pastaj jeta më bari që unë edhe të këndoj, kisha dëshirë t'ja kaloj babaj tim, dhe bile kam këtu dhe një këngë të Rozmari Jorganxhiu që quhet Babi t'ja kaloj në anketat e radios Tiranës të asaj kohë. Sigurisht nuk arrita asnjëherë t'ja kaloj, por në një moment te Globi rrotullohet, kënga ime
unë nuk e mendoja, po fitoj që më në pak dhe u bëna, në atë moment u bëna më i famshëm se babaj. Dhe gjithë kjo përgatitje që kisha, duke kënduar, duke studiuar pianoforte, ishte si më thënë një akumulim, dhe gjithë kjo muzikë e bukur që kisha në gjuhë, ishte si një ushqim për mua dhe ishte si e natyrshme që unë ofta të isha, ose ishte diçka e thanë, nuk e di, po ishte natyrshme që unë të isha ofta një kompozitor dhe ma tutje edhe një dirigent, kështu që mendoj që u realizua i parashikimi babajt që mendonte që unë do isha një dit një kompozitor dhe një dirigent dhe për vlajnë një pianist dhe një pianist botëror si që mendon të aji dhe vërtet koha e ka të regukte, apo për motën mendonte që do ishte një mjekë shumë e zonja dhe të gjitha parashikimet e ti u realizuan. Ka qenë një baba me fat? Mendoj një baba me fat edhe parashikus me kultur, sepse i kishte marru në Moskë edhe kishte par shumë, kishte par Richterin, pianistin më të madh botëror në sallë, e njiste personalisht, apo Davido Straun, apo Shostakovicin i kishte pas në Moskë, pra ishte një njeri që kishte par shumë, shëtiste botën, dhe gjithë të që kishte par, mendonte dhe ishte bërë një, si me thënë, e dinte që çdo gjë realizohet me punë. Asnjëherë një njeri lind i ditur, sigurisht ka predispozita, edhe gjeniu ka predispozit, po duhet me punë të harri çdo gjë. Unë jam djalë i vogël dhe nuk kam pas fatin e Davidit të përjetoj shumë nga kariera e babait tim. Megjithatë ruaj admirim dhe admirim të pamas për talentin, zanin e tij, për anën këtë disiplinën në punë, gjitha këta gjëra që unë dhe Davidi po flas për anën muzikore, jemi mundu të trashëgojmë nga babai, edhe nga edukate që jo vetëm babai, po edhe mamaja jonë, sepse flasim babain, po harrojmë që ato janë të dy të lidhur bashk. Po do të thoja gjaja kur kam humbur babain tim, kam humbur dhe shokun më të mirë. Në vite ju bashoku jem më i afërt dhe diskutoja çdo gjë me te. Po gjanët që më kanë ngel ma shumë në mendje, është këshila e ti, për shumë me kënë shumë modest në jetë. Thote, mastuj se je, thoj, në Shkodër dhe mastuj se ke, unë jam. Do në gjithmon duhet, thote, maron një koncert, hedhu një koncert tjetër, edhe modest për para njerëzve, po modest edhe për para muzikës. Është një zanat, jashtë zakonisht i bukur, po një që nuk falë. Qofë se një moment menon se ke arrit diçka, është fillimi i fundit. Këte gja i kam nga baba jem, që mendonte që kur je këtu, nuk është qatia, gjithmon është fillimi. Dhe më thote, Gens, këj koncert marojt është i hëllu në tjetër. Ishte një person me shumë humor, në shpi e i bante shumë humor, një nështëta publiku nuk e din, një guzhinjeri jashtë zakonshëm, ne të tre fëmit, kemi shnet mirë, po baba jonë bate guzhin shumë të mirë, edhe shokët e ti e dinin këtë gja. Ishte edhe i rept, përsa i përket anës shkollore ose anës muzikore, ishte kritiku i parë që ne gjithmonë mas koncerte, kur ba një koncert ke dëshirë që të kesh urime, kurse i me njëherë thonë të nuk është mirë ose është mirë kja gja, mendonë të gjithmonë që tecim për para, ishte kritik konstruktive, thote kritika është e hidhur, pa gjithmonë banë mirë. Të jetë shok me babajnë, për djemë të shmoj letë, për ty ka qënë letë? Unë mendoj që edhe komunikimi midis me dhe babajt ka qenë një komunikim shumë i mirë, a i më respekton të mendimet e mija dhe bilesun kam qenë kritiku më i rept në basë koncertit. Ndërsa njerëzit e tjerë uronin, edhe në përgjësia i dhe më nishtë e vërtet një artisti mirë, por unë isha kritikja më e rept të babajtim dhe a i gjithmonë në fund më pysë dhe më do në tisi me ndanë. Dhe mërë të në konsiderat në ndimin të.